Konkurenti në një lidhje dashurie jashtë programit të kapur për dorë zbulohet fotografia me një vajzë të panjohur. Albi Dhima është larguar nga emisioni ditë më parë. Ish konkurenti ishte deklaruar për Alesian, e cila nuk bëri të njëjtën gjë dhe pasi gjërat nuk shkuan siç duhet, ai u largua nga programi. Por një fotografi e zbuluar së fundmi tregon Albin të kapur për dore me një vajzë, fytyra e së cilës është e mbuluar. Në fotografi shihet edhe bashkimi me Alvisën dhe duket të jetë shkrepur me 31 vjetor kjo foto. Kjo fotografi së bashku me disa detaje u zbuluan pasi Alvisës ju vodh Instagrami. Ajo që habiti dhe ndjekësit ishte fakti se vetëm 2 ditë pas shkrepjes së kësaj fotografie, Albi u deklarua për Alesian, ndërsa po dyshohet se ai mund të ketë qenë në një lidhje jashtë programit.